Filmin, është për shtypjen. Është për shtypje. Është për shtypje. Edhe është shtirë me thonë generalisht, a është e vërtet, a është e vërtet. A ki aktorë që kanë vërtetësi ekonomike, po. A ki aktorë që kanë gjetë rrugën, kanë pos fitime, po. Po unë ku e shëkjë problemë është që na, thashe, të autrin veçantirë, të alojtë centralizumë për shtetit. Rrjedhë për shtetit. Ku rrjedhën struktura për shtetit. Na presëm rrjedhë në rrugën shtet. Ku lypëm me rritë rrugën, kena ma në ku. Me që të rrugën asë më përmujmë, së më përmujmë nevojët, a vëdim. Dhe më thonë halo, është taj që përmë, halo përmënimin tem, të autri, logika të autrit në Kosovë, është halo logik e sistemit mënest. Shteti mon financën jep rroga. Për shembull, doin tashin bos totet komunale, për shembull, i kanë bën ansamblet, i jepin rroga, mi fushë ato ata thon ku kanë mangu se presin morrit rrogat. Na më tura morrit rrogat pak më shumë. Okej, hajta shohim punën që bëni. Hajta shohim sa publik po vjen. Hajta po ta shohim u bë për shembull qendra të tjera. Mitrovica ka teatrin vetëm, Peja ka teatrin vetëm, a ja keni shtunë në gjyrë shtetit me teatrin. Pse duhet më pagu? Pse duhet më të arritë rrogën? Ju aktori për të stifiku... Po për thëmë edhe komunës nuk ka përfundu puna me teatrët lokal, vish me funksionimin e teatrët. U mërej që teatrët komunësi lokal me më funksionalizu edhe më bëtë gjenerus për vetën e vetë pakten. Mos të bëfë për komunën, me i që parë e komunës, vetën më në monaj. Vish duhet më shumë menagjera të mirë që e njojnë këtë punë, me ditë nështë ta me bëhe një investimat madhë, që me ditë mi tërhek, që shmica e qendrave të moja, kanë të atërët vetë. Mitrovica ka, Peja ka, Prizreni ka, Gjiloni ka, Ferizoj ka, Podejeva ka, të atërë pe komunës. Aja ka shtu një gjyrë qëtetit. Dhe mo të shkën, përshamë që Mitrovica që shtetë, edhe në dome, edhe... Adhen, unë i dojti, ka Mitrovicës një farë, nështë atë të mojtë menë në salgjin që ka posë Mitrovica. Adhen, edhe problemet ekonomike që i ka si qëtetë për shkak në dore se këtyn e seneve, më do këtë pak që është qëtetë që është të vujtë pak ma shumë të qëtetë tjera, për shkak gjendës politike që i ka, kërë pa të botë otrë, pa të akëzu shumë. Po ti shkon, më ngon publiku, pse më ngon, a du me vedi kush pse u ka më ngon që publik, a du me po, pyetja i drejtori, komunale, a i drejtori të otrë, pse u ka më ngon publiku. Se në Mitrovic, me dashti më knaq, ja kemi shku në restoran me hangër buk, s'ki ma që apën titër. Apo kupten, rekreacion nuk ish ka apën titër. Të otrë është super rekreacion. A më kupten që apë thonë? Pse s'pe promovojnë qëto? Ashtë halo, a dhe që shumisa teatrë funksionojnë identik klasike që isi një poster. Kush një shfaqe dhe kur gjë ma shumë? Po kush shetë ma ashtë, së gjëk nuk shqitë ashtë të ma. Së gjëk njështë që isi në bandër, kam së gjëk ma nuk shqitë ashtë. Për që dajnë në fejtë, njero së gjukë, njero njështë të pesant! Si aj të legjikonomia. Që s'mun në rozonën asë. Së gjëk shpije, 35%! A përden, tash, a i së gjukin mos e ka shetë një klasike. Na teatrën, halok shqyru, ma hajtë e dhejnë në shfa, shetë që shtu që. A përden, duhet me dip. Unë s'marrë rrëgë për marketing, asë unë ja bëj marketingën. Në shtë më dhe rrëgë shkaj ja bëj. Po jo, edhe ma përgjësi. Tjera ta që duhet po, me bëj marketingën. A dhejnë, kërë ka problemin, unë me këto që shkujna për mes shtetit funksionimet. Nuk e kam problemin që duhet më ndohë për shtetit. Problemin e kam që të shtetit po bëhen kërë punë të rëtin. Po, a përden, haqe vendës një direktor, po që ka një bo, po kemi e kësyrë, brev, lo me pakur, rrë, me në që të e s'ki kërë që di, haqe që ka rëqatë që, fali e këty në aktu, dhe vetën e ka, në adin, që më ngënë e kush pisë këti ka pak, që ka që të roli direktorit, a përden, nuk mirë dhe i pytje. E me raj bot, 4 vjetë mandat, kur gjë, s'ko publik, s'ko kur gjë, për mirë a mushët gjithë, familjarë të mushi, për mirë. Po, se se cili aktor familjarë të vetë. Po, e dim me vlojt që ka është për Mitrovicën, për marrë shemë Mitrovicën, jo që kanë dalim të atër tira. Po, është pak ma endishme si... Për me full lejtë nashë, mas e vishë kene mushtu, kreditët të mjallë të atër i Gjilonit, ka një funksionim shumë atë mirë. Ko publik, funksionim ma shpesh, bjenton ku në shfoqe, bëndi qka, adin, Ferizoj ka pos, hoz e pukat mira, adin, po, Prizrenjë gjithashtu, edhe Mitrovica na jarë, po më përgjësesht në sheshi, heja, di qa ishdo shumë ko Mitrovica. Plus tani që ndodhë me teatrin, ku të vjen që shorim shere teatrin. Kur vjen mërgota, vin këta, na i thujna, e jo, tom këtë potencial që na këni orë, dhjo vishna për kafe, diskoteka, mëni me shku se na këtë në teatrin si presëm. Si ofrojmë kur gjo? A beden, në kjo së ndodhë, lo, venë turistike, për shemë.
jashtë qodra qelin e bojmë të otrë të hopën, bojmë diçka që me ngrej me qëtë audiencë që ka ordhë, qëtë potencial që e kanë, pëse nëse bënë të otrë këto? E tani mas ne dolin, po dujnë rruga më të moja. Nuk po thomë që si me i tujnë, se nështë atë si janë rruga dinitetshme për me mojtë familjen. Po për me kohët dinitetshme për me mojtë familjen, thash najmë ka e sërmujnë, thash fundin e piramides. Së mu du më merë ma aktuart. As me në po, as e kam mi, as e kam kesh. Moja piramides dhe të më ndërtuni të otrë. Të otrë i ko potencial. Me mojtë mirë edhe aktuart mi thonë rrugë vetë. Amo, nuk shkallë më në tri herë shfaqja në mujtë. Tri herë ditë të me. Dhe me pitu mirë. Unë e këmë bo një test me vetën të. E kemi bo një shfaqje për fëmi edhe e kena shku heq. Këna unë këna më shku në për shkolla. E keni shfaqje në shkolla. I nga knoq. Nuk besoj që ka shfaqje që shiku nga shumë Kosovë. S'kena moj statistika, s'u për më thirë në këtë mabë. Se nështë aja 40.000 veta e kam po. Edhe kam po së bjetin 1 euro. 40.000 veta e në 40.000 euro. I nga këtë rakë këto. A është pare mirë? Absolutisht, 40.000 euro nuk janë pak pare. Ta shë herë në ditje e epshëm. 8 herë në ditje e këna e në vështre. 8 herë në ditje. Për me mujtë me... Së s'kysh, si nëzikë në thminë, bo. Nuk i nëzikë e thminë. Në salë të sportit, në klasat më loja. Jena shku dhe këna e bëkon viti pari që ako shpis. Qatë ku për kështu si vetë më sërën tim. Jena shku këna dhonë, në mund këm po që ka metoda. Unë më nëjë që aktorët, që më mjërën si këshirë, të e njës për vetës, dohet me gjithë. Njëherë më pa thonë njënë edhe një aktorë maj vjetër edhe këm pas marë si këshirë, tha na du me këthyrë metodën që shka funksionur që ta dhe Shakespeare. Shakespeare e ka pas një kerë me kalit në pështjelt, që ato kanë shku me një vendve që kanë qëjtë lalap, ka dalë skena. E kanë borë një fashëriti, kërë dhe me ime po shfaqin njërë, dyërë, qaja ka metoda asoj. Kujtë kështë është halon ma inovative qaja, sëna që funksionur pësër.